vazhdimisht keni qenë të ndjekur edhe nga shërbimet sekrete serbe në GODB. Ajo që më bënd të përshtypje në mesin e tynë edhe shqiptarë të cilët me devotshmëri kryenin shërbimet ndaj rezimit. Ju ka krijuar kjo shumë probleme, ju kujtohet ndonjë veprim, cilët kanë qenë ata? Po, unë e di që ne pas daljes pi burgut, edhe para se të bim burg, ndoshta s'kemi qenë, s'kemi dit hala sa jemi të përcjellur, prej kur kemi qenë të përcjellur, po pas daljes pi burgut, ne kemi qenë vazhdimisht të përcjellur. Më ka ndodhur një rast, nuk e kam thonë dikun tjetër. Ekskluzive është këto? Është ekskluzive, kam shkur të këtëna ime në spital, dhe në lift, hyri edhe një burë i rrethit klinës. A im tregoj vetë, unë nuk e dija, a im tregoj vetë, shumë interesant dhe unë e shikova në sy. E shikova në sy vetëm se, zakonisht kur jam afër me njerëzit, nuk mundë me hynë një hapsirë pa i përshëndetë. Dhe unë hala pa e përshëndet, a i tha të betohem për krytë fëmive, unë jam të për cjell, edhe ty edhe Robertin, edhe dikon tjetëri, tha emrin, po atë tjetëri nuk e disha, por të betohem se unë nuk kam qu informacione për juve, a ju zu aqë siklet, aqë ngusht, pa pytur fare, hiq kam qenë, kam shkur të këtë naime, kam qenë habitur, edhe i kam thë, kur kam dalë për i liftit, kemi dalë për i liftit, i kam thënë, ulu, unë dhe ti do të bisedojmë. Gjenë që je ka e bon, nëse bon, ti e bon dikush tjetër. Ma me ndohu për fëmijët e tu. Çfarë tha? U zverdh, u përkeqësua në fytyrë, u trishtua. Ndoshta ma shumë nga jo butësia ime, se sa nga fakti që u zu prej vetë vetës në fakt. Edhe i thëmë, mua së mund është ku gjemë më borë. Unë boj jetën time, ama ti ju lendi që ka shumë të vështirë fëmive tu. Herët avonë, fëmit e tu do të tërprohen për veprime tuja. Të betohem që nuk e boj më. Mua thash më sëmë thuaj. Thuja vetës tënde, ose shko betohu të fëmit e tu. Edhe iku, a bra ishte, a më përcilë të mu. E ke parë me atë? Jo, se kam parë ma kurë. Pastaj janë disa emrat cilët edhe Lulzimi i përmend dhe ju keni i përmend her pas here që edhe gjatë kohës së burgut po edhe pas burgut ju kanë vërtet ju kanë krijuar të lashe gjatë aksionit. Mund të kujtoni ndonjë rast, ndonjë. Më kujtohet Sherafedin Azemi. Ajetin nëse. Ajemi, e vllajt jesh ju Azemi. E i kanë dhënë emrat për të dukë si të ndryshëm. Sherafedin Ajeti. Pa pritur, ai ka qenë i betuar në burgun e Mitrovicës që ai gjallë dhe unë gjallë nuk do dalë për i burgut. Ai është betuar, i ka thënë edhe prindërve të mi, dhe e kam thënë edhe dikun tjetër dhe kam besuar që do të vdes në burgun e Mitrovicës.